Zonja dhe zotëri, përshëndetje, emisërat Nora News në Sport Magazine. Vetëm pak minuta më parë, Skënderbeu është palur kampion 2014-2015, kampionet e Shqipërisë për 5 vit rradhazi. Ka shkruar historinë sepse kjo ka ndodhur në vitet 1950, kur Dinamo e madhe arriti të fitonte 4 herë rradhazi, pikrisht në gjenezën e saj. Ndërkohë janë korçarët tashmë që janë rekordmendët. 5 herë rradhazi kampion Shqipërie. Nga ana tjetër kemi pas big match në kategorinë e parë, Tërbuni është futur pas 4 dekadash në superiore. Nga ana tjetër rikthehet Bylisi në kategorinë e më të mëdhenjve. Ne do të flasim për këto dhe për voleybollin që ka pasur një festë sot në Durrës, Mardim Baleti. Pikrisht ka festuar zyrtarisht titullin e dytë rradhazi. Kam studio Sokol Jarezi, përshëndetje. Koordinator sportiv në Mardim Baleti dhe vëzhgues federat. Okej, si u duk sot futbolli? Sot ishte ditë kampionesh. Don kampion kategoria superiore, kampion don dalin në kategorinë superiore të Ballçit dhe të Tërbunit Pukës. Gjithashtu ju edhe vetë ishit prezent në ceremoninë që Baleti Volley bëri sot në mjediset e hotelit Adriatikut për vajzat, të cilat ashtu siç e përmendët ju, për të dytën vit rradhazi shpallën kampion. Viktor vjen direkt nga vendi i ngjarjes, nga Puka. Çfarë bëi sot në Pukë? Altemi mbrëmë, faleminderit për ftesën që na bët. E prita me kënaqësi të madhe. Jam edhe në këtë moment që flas, jam shumë emocionuar. Ishte një eveniment i jashtëzakonshëm që kishte filluar ka javë, por që ka filluar që mbrëmë dhe akoma në këtë orë që po flasim bashkë vazhdon në qytetin e Pukës. Çfarë bëi atje? Një festë e vërtet. Një festë që sporti bashkon gjithë, një gjë e jashtëzakonshme. 38 vjet, afërsisht 40 vjet që 4 dekada Tërbuni rikthehet në kategorinë superiore. Sa do të thotë për këtë qytet? Një gjë shumë e rëndësishme që ai popull e adhuron kaq shumë sportin dhe bashkon kaq shumë rinin sportive. Okej, ne do jemi sërish në studio numër 2, kemi si zakonisht gazetarin Glendi Tafaj, i cili na thot gjërat më të fundit se ç'a ka ndodhur në futbollin shqiptar me Skënderbeun. Do të jemi me Glendin. Glend, përshëndetje. Po, Altin, mirëmbrëma. Glend, shpallur Skënderbeu kampion në për këtë sezon. E dinim që javës që shkoj, kur barazëm e Tiranën, që diçka e tillë do të ndodhte, por kur bëhet edhe matematika, atëherë festa me rudh në Korçë, ashtu si ka 5 vite, një rezultat historik, Altin, sepse ashtu si e theksove dhe ti, nuk ka qelluar ndonjëherë që një skuadër në Shqipëri të fitojë 5 tituj rradhazi. U nis me skepticizëm, nëse të kujtohet në fillim kur u mor nga donatorët Skënderbeu, pra nga Zeqë në fillim e më pas nga Takaj, por tashmë janë 5 vjet rresht kampion, një super skuadër, një armat dhe nuk ka njëri sot besoj që në Shqipëri të thotë që Skënderbeu nuk e meritoi këtë titull. Ishin 4 skuadra që luftonin, në momentet decisive u tregua e saktë dhe cinike në momentet e dura dhe e fortë. Po ashtu, dhe tashmë është me merit në fronin, front të cilin në fakt nuk e ka dorëzuar asnjëherë, sepse ka 5 vjet mbreti, po ta quaj, me që ka dhe emrin Skënderbeu që mbretëron në kategorinë superiore atin. Okej, Glend, shikojmë pamjet e Skënderbeu se çka ka ndodhur atje, një ditë e madhe për futbollin korçar, një ditë megjithmend fantastike sepse Skënderbeu sot ka arritur që të shkruaj historinë. Shikojmë pamjet pamjet mbulim të ndeshjes. Një festë e vërtet, Altin, sepse ishte programuar, ishte pothuajse e sigurt, megjithse dua të theksoj që flamurtari në fakt nuk i dorëzoi armët, në shumë momente pati dhe mundësinë të barazonte, por gjithsesi Skënderbeu në fund mbetet ai ekip ja që ne tashmë e njohim. Ja Glend, ky është goli i dytë në fakt i Lilajt, i shënuar në minutën e fundit. Sambien Lilaj. Që i dha sigurinë, ndërsa ky është goli i parë i Latifit, një lojtar mjaft i talentuar i ardhur nga Kosova. Pritej shumë nga ai dhe në fakt nuk i zgënjeu pritshmëritë Latifi, një futbollist vërtet i mirë dhe që i shërben kampionatit shqiptar, ndoshta më vonë nëse ecën me këto ritme mund të jetë i dur edhe për kombëtarën tonë, pse jo. Po Glend, shikojmë pamjet e festës Korçës, normalisht do të jetë java e ardhshme ku ne do të kemi
zyrtarisht festën e madhe të Skënderbeut ku do t'jepet dhe kupa, por në fakt sot ekipi Skënderbeut ka arritur fitoj me rezultatin 2-0 me flamurtarin, pra me gola të Latifit në minutën e 38 në përfundim ndeshjes, në frymarrjet e fundit të takimit ka shënuar Sabien Lilej, si zakonisht kot e fundit afrohet më shumë drejt portës kundërshtarëve. Është një element i rëndësishëm dhe Lilej, ja? Një futbolist, jo vetëm me sfushor, me kualitete, por edhe e një dhe portën, por sigurisht edhe shkëmbi, por Orget Shehi nuk duhet të ndaj nga ky grup, sepse janë dy lojtarë që i kanë marrë këtë skuadër që nga fillimi, do më thënë që para 5 vitesh, dhe kanë arritur me besim, duke besuar të ky projekt, sepse nuk ishte e letë, po të kujtojmë Altin para 5 vitesh që ti besoje Skënderbeut, ishte një ekip që luhatej midis kategorisë parë, dhe kategorisë superiore. Okej, Glenn, se ne do kemi lidhje sërish që të flasim edhe për ndeshjet e tjera, që janë shumë të rëndësishme, por përfitoj nga rasti që kam Sokoli në studio, një osimir i futbolit, bilbili rëndësishëm, kombëtar dhe ndërkombëtar. Ta fillojmë me futbolin e me arbitrat. Ja, më mirë me futbolin. Me futbolin. Sepse dhe arbitrat, një skuadër shumë rëndësishme, thonë ekipi, 10 ekipe janë, ekipi 11 që është faktor. Unë pa fillojmë me arbitrat. Okej. Si ka qenë arbitrimi si vjet? Arbitrimi, do në them se është në të njëjtin nivel me futbollin. Do në përvet faktin, sot janë luajtur dy takime në kategorinë e parë, dhe në një nga takimet, nga më të rëndësishme, dhe siç ishte lushnja Ballçi, Bylis, ekipi Bylis, fiton jashtë fushës, dhe absolutisht se arbitri nuk bëhet faktor në një takim ku përcaktohesh cili ekip do të ishte në superiore. Gjithashtu në ndeshje tjetër në Kupë. Do shkojmë te kategoria e parë se do flasim çik më thjesht atje. Do doja të ngjelesha pak në superiore. Ka ndryshim Sokol këtë vit arbitrimi? Shikojmë arbitra më të vendosur mbas transmetimit të ndeshjeve direkt bën që gjithçka të jetë në vitrin. Patjetër, don rol mjaft të rëndësishëm luan edhe transmetimi direkt të ndeshjeve, sepse i heq të gjithë atë pjesën ose backstage-in që mund të dikush mund të mendojë se mund të ketë prapa skenën e një ndeshje, pra është shumë ndryshe kur jemi live. Do në sepse çdo gjë është monitoruar, madje edhe vetë arbitrat mësojnë nga gabimet e tyre. Ajo maviole që ju bëni këtu në ora skaner, është mjaft e vlefshme për ne, po sidomos dhe për arbitrat, sepse ato mësojnë nga gabimet e tyre. Okej, kemi new entry, kemi emra të rinj që janë konsoliduar ose që po vinë superiore, si shikon këtë gjeneratën e re të arbitrave? Ka, janë disa emra. Janë disa emra, një nga këto, them se është konsoliduar tashmë është Andi Koçi nga qyteti që vjen nga Kolegjumi i Durrësit. Ka djem të ri, Olsi Sokoli, Edvaldo Durmishi. Kemi gjithashtu edhe nga rrethet. Don kemi djalë nga Pogradeci, të cilët po përgatiten për një gjeneratë tjetër që mund të hyjë ndoshta vitin tjetër në kategorinë e parë dhe në kategorinë superiore. Ta kam bërë dhe në Sport VIP dikur këtë pyetje asnjëherë në big stage. Okej, në big stage duhet experience. Do në radhë parë në big stage janë stemat e FIFA-s, të cilët janë gjithmonë prezente në ndeshjet më të vështira, në finalet e kupës, në ndeshjet më të vështira të javës. Pastaj vjen një brez i cili me kalimin e kohës, pra me marrën dhe ato, me arritjen e kësaj të eksperiencës, do të jetë edhe ato një ditë do të jenë edhe ato në big stage, sepse kështu është rotacionet e tek arbitrimi. Vjen mosha, ikin një brez, vjen brez i tjetër. Edhe kemi pas arbitrime si vjet që s'duhet i kujtoj më mirë. Absolutisht. Ashtu si çka dhe ndeshje futbolit, të cilat janë shpesh e bëhen të mërzitshme, pa raste, me gabime nga anë e lojtarëve, ashtu ka dhe arbitrime. Nuk mund të shmangemi dot gabimeve në arbitrim. Kjo është jeta. Ky është futbolli. Ky është futbolli. Okej, shkojmë edhe një herë te Glendi Tafaj për të mësuar dhe për ndeshjet e nesërme. Ka shumë ndeshje të rëndësishme që përcaktojnë pikrisht fatet e sezonit, Glend. Po Altin, kemi Kuksi Tirana dhe Teuta Polonia. Më thënë, dy sfida që përcaktojnë fatet e të dyja skuadrëve dhe objektivat. Kuksi dhe Tirana luajnë të dy për një vend në Europa League, në përmjet kampionatit gjithë një Kuksi, sepse Kuksianët kanë edhe finalen e kupës, mund të asigurojnë dhe në atë mënyrë, por në përmjet kampionatit e kanë decizive takimin e nesëm kundër Tiranës, nërkohë që Bardhe Blut, nëse nuk fitojnë në Kukës dhe Partizani, eventualisht, në letër të paktën duhet ta mundi Vllaznin, megjithëse këtë vit me Vllaznin ka pasur probleme, atëherë Tirana rrezikon të dalë jashtë Europës, domethënë një skuadër që u ndërtua për titull me element rëndësishëm mund të përfundojë më kat do ishte sepse objektivat e sezonit ishin madhor për Tiranën për të marrë titullin dhe tani
Ekipi është pikrisht në ato problemet e mëdha që do të jetë në Europë apo jo? Objektivat edhe investime, do më thënë, përmëndim Curin, Bakajn, Ervin Bulkun, tre lojtarë kontingent përfajsues e sonë, qofte aktualisht, po qofte edhe në të shkuarën, një ekip i mirë dërtuar që deri para ndeshjes me Partizanin kishte shanse reale për dalë kampionatin, por ja që ky kampionat ka qenë i bukur, spektakolar apo drithrues, ta quajmë si të duash, edhe për këtë fakt që para dy javësh janë luftë për titull dhe pas dy javësh mund të përfundosh në vend të katërt. Glend edhe diçka për zonën e ftohtë? Kemi Teuta Apollonia, domethënë Apollonia këtë sezon gjatë gjithë kohës ne në shumë momente e konsideruam të rënë në kategorinë e parë altin, por ja që ishin vetëm ato që besuan që mund të qëndronin, në fakt bën shumë mirë sepse janë vetëm një fitore larg mrekullisë. Pra, nëse Apollonia është shumë e vështirë, nuk është se është ndeshja më e thjeshtë, nuk diskutohet, por nëse Apollonia fiton në Durrës, atëherë është pothuajse e shpëtuar këtë sezon me Teutën që i drejtohet kategorisë parë. Ndeshja për të parë, sepse Teuta është një kockë fort dhe ndeshje të vështira, megjithmend të forta ata tregojnë muskujt. Jo, një finale e vërtetë aty, domethënë. Po me jetë komplimente Artan Mergjyshit sepse ka bërë një ekip shkëlqyer dhe që kur ka ardhur ka bërë një metamorfozë totale. Është rasti ideal ku shihet dora e trajnerit tek një skuadër. Absolutisht kështu ka bërë dhe me Besën Mergjyshi. Faleminderit Glend, ne ngelemi te kategoria e parë, më ngacmon gjithmonë. Mas shumë vitesh vjen një ekip në kategorinë e parë, pash një fest një qytet e tërë që festonte. E përsëris, Altin kishte ditë që kishte filluar festa, po që mbrëm është pa pushim një fest e vërtet. Dhe sikur tifozat pukjan e ndjenë që këtë radhë do të kapin e superioren. Si shkoj festa e mrekullueshme, dhe kur shoqërohet me një rezultat pozitiv, ajo është në skajnë më të... Ju keni qenë i stranjerë i tërbunit, keni pasur mas edhe këta lojtarë që kanë qenë dhe pjesë e këture lojtarëve. Kjo ishte një punë e njësër 3 vjetë më parë, Altin. Ishte një grupë lojtarës që kisha punu gati 2 vjetë më ta. Vitin e fundit erdi Plori me një punë shumë të mirë që bëri, dhe konkretisht sot në formacion ishin 8 lojtarë që i kam patur edhe në vitin e kaluara. Kishen trajneri... Ka një ekip të pëlqyshëm, kanë bërë një punë shumë të mirë, kanë 2-3 vjetë që i paluen bashkë dhe kanë kërjuar një farë harmonia dhe koptohen mirë me një e tjetin, koptohet se ekipe superiora do një nivel tjetër, do një shtys shumë më të madhe, por kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Nuk është e vogël që gjatë një kampionati, si që ishte kjo si Mjetmi, ekipi nuk ka humbur asë një neshe, asë brënda, asë jashtë. Nëse ti bërit pytje për arbitrat, të them të drejten, 2 vitet e kaluara nuk kam qenë shumë i knaqër, pambarësisht kategoria parë. Këtë vit, në përgjithësi, 90% e arbitrimit ka qenë shumë e mirë edhe korekte, duke prashtu në 150 vjeçant. Nëse marim arbitrim e sotëm, jo se fitoj Puka 12-0, ka qenë arbitrim perfekt, dhe arbitrat i kemi, nëse ato duan që ta drejtojnë ndeshen, panëshmërisht, afsit nuk e mongoj. Shkojmë, shikojmë njërë, si kanë arbitruar arbitrat, si kanë fituar ekipet. Shkojmë, shikojmë pikrisht tërbunin që rikthehet pas 38 vitesh në kategorin e të mëdhenjve dhe rikthimin e Bylisit. Dhe kash mjafton është Bylis, që shkollës superiore, rikthehet skuadra balqëshiote, mes më të mirëve, futbolit shqiptar 0-1. Bylisi dhe Tërbuni në qjellën e 7, janë këto dy skuadra që sezonin e ardhshëm do të luajnë mes elitarve. Ekipi Roland Nenajt kreu një pjesë të dytë të kampionatit në nivellet më të larta, ndërsa skuadra Pukjane rishkroi historinë duke u ringjitur në kategorinë superiore pas afërsisht 4 dekadash. Bylisi imponoi rivalin direkt e Lushnjë brenda në Roza Haxhiu 1-0 me një gol kryevepër të Marin Glen Shoshi. Fitoria ishte i vetmi opsion për Ballqëshiotën, dhe me forcë karakteri e me etin e dur për sukses, arritën një triumf madhështor. Në fakt, Lushnja pati mundësin të avrisë të ndeshje që në fillim, por Mikel Sanga nga pika e bardhë u blokua mrekullisht nga Kaloshi. Më pas, një godit e dënimi për Bylisin soli golin vërtet spektakolar të Shoshit. Lushnjarët provuan me të gjitha mënyrat, madhi një pjesë të lojës e luajtën në superioritet numerik, pas daljes me karton të kuq të kuqit, por në fund, sakrifica e lojtarëve Ballqëshiot u shpërblye me dhuratën më të ëmbël, me një vend në kategorinë superiore. Ndërkohë tërbuni që në ekstaz qytetin e Pukës,
duke e parë veten sërish në Super League pas 37 vitesh. Një triumf për masave gigande për skuadrën e drejtuar nga Elvis Plori. Një vit i vështirë që përfundoi më ëndrrën e kthyer në realitet për Pukjanët. Goli i cili hapi rrugën madhështisë erdhi në pjesën e parë, kur Lekaj me kokë kaloi topin pas skave të portierit të Bestides, Ibrahim Bejte. Sfida në Ikurseu betejat në limite dhe ndonjëherë edhe jashtë limiteve të rregullores. Me Lezhianët që nuk e dorëzuan flamurin e bardhë për asnjë moment, por në minutat përmbyllëse Marku realizoi golin e dytë, duke i dhënë start festës historike për të gjithë tifozët Pukjan. Tashmë pas shumë e shumë vitesh me sferit dhe purgatorit, turbuni gjithet me të drejtë në parajs. Pikrisht to ka ndodhur, Sokol, ndeshje vështirë për arbitrimin e Lushnje, jep 11 metrësh, ishte i. Le të bëjmë pak isak, më vjen. Isakt, do në unë ndoj që takimin Lushnje-Bylis, sepse pritej me mjaft interes, mjaft shofësh vetëm edhe shkallët e stadiumit të Lushnjës, do në i mbushur totalisht. Arbitrimi ishte në nivelin e duar. Do në arbitron dhe një nga arbitrat më të mirë të momentit që ne kemi e nea Jorgji. Rastet ishin mjaft pakta nga të dy ekipet, por ajo që vlen të theksohet, loja ishte në kufi dhe fair play. Pavarësisht se kishte dy kartona të kuqe, ato ishin raste episodike, jo për lojë të rënd, për marrjen e dy kartonave të verdh. Don ajo që ndihmon gjithmonë në mbarvajtjen e lojës është sjellja e lojtarëve në fushë. Çfarë pritje portieri, çfarë goli shoshi? Don të dy situatat, si rasti penaltisë, ashtu dhe rasti i golit ishin mjaft bukur. Don por ishin ato rastet me pikatorë të kësaj ndeshje. Fakt, unë e pash ndeshjen, Bylis ishte shumë i rrezikshëm edhe me 10 lojtarë në fushë. Krijoi raste, më duket që kishte diçka plus në futboll. Sepse ishte vetëm një alternativë për Bylisin, vetëm fitoria. Që nuk kishte don rezervë për Bylisin. Don e vetëm një alternativë në ndeshjen e sotme ishte vetëm fitoria për Bylisin. Madje shumica e njerëzve edhe nuk do ta besonin që Bylisi sot do të fitonte Lushnjën, po ja që futbolli ky është. Në fakt e pabesueshme, Lushnja do të vetëm një pikë, kishte gjithë sezonin që luante për këtë ndeshje 90 minuta varë gjithçka, humbet penalti dhe psoni gol të jashtëzakonshëm nga një interpretues i shkëlqyer, Shoshi. Po në Puk. E njëjta situatë ishte edhe në Puk. Edhe në Puk Lezhë kishte ardhur për fitore, sepse vetëm fitoria do ta matte, do ta nxjerrte në vendin e parë. Gjë të cilën u propoç ta bënte në 15 minuta të para, madje kishte dy raste shumë të bukura për të shënuar. Por duke thënë të drejtën dhe terreni jo në kondicionin e duhur, bën që këto lojtarë të gapojnë para porte. Dhe në fundin e pjesës parë, në një goditë dënimi siç e patë edhe ju, mbrojtësit jashtë shënon një gol me kokë. Sikur e parandjeva, para se bëhej goli. Dhe pas këtij goli kishte Puka edhe 2-3 raste pasaj për të them që edhe ekipi Lezhës ishte një ekip i mirë, kishte bërë një përgatitje të mirë, por shpresoj që vitin tjetër të arrijmë lart. Për të ardhur deri te këto rezultate sulçe, duhet të themi që një vlerë të jashtëzakonshme ka dhënë donatori kryesor Froku, që ka mbajtë ekipin për 3 vjet me gjitha ato sakrifica dhe në fund funit një ditë u shpërblye. Ka dhënë edhe bashkia me ato mundësi se një bashki e vogël. Ana financiare e ekipit ka qenë shëndosh. Absolutisht janë përgjigjë gjitha ana financiare, ka pas korrektes dhe është një sforc shumë e madhe. Edhe bashkia nga ana saj. Ju si shtranjer, dakord, edhe bashkia ka luajtur rol. Patjetër. Ju si shtranjer, si e shikoni ekipin në fushë, të shprehet? Tani, po ta analizojmë në përgjithësi neshet e ekipi Pukës, neshet decizive, edhe në të periudhë që kam qenë unë, neshet decizive me Partizanin, me Lushnjën, me Elbasanin, i kemi fituar, neshet të mdhaje kemi fituar. Ok, kush janë ato baza ekipit, qendra, trupi? Baza ekipit, tani po ta marim, kemi një mbrojtje solide që kanë vite që luin bashk, Lila, Kepi, Mone, kemi një mes fushor, një mes fush që paka shumë edhe ato kanë qenë të bashkuar me fjale, kanë lytë për kaq kohë bashkë, si Greca, Roca, Mziu, Qutra, po edhe sulmuesi si Agastra dhe ish lojtari Dinamos, Djarmanti, që kanë bërë një farë gërshetimi. Kemi edhe dy lojtarë, janë lojtarë të huaj me fjale Malazez, por që kanë ardhur në gërshetim. Por duket nga java në javë, ka ardhur për shembull shpjesa më madhe lojtarëve kanë ardhur duke rrit performancën e tyre. Siç është për shembull qendrëmbrojt dyshja mbrojtjes Kepi Lila ka qenë një dyshe
perfekte gati. Edhe sezonet e kaluara, po edhe këtë sezon ka bërë një volum loje të jashtëzakonshëm. Sokol, ndjek kategorinë e parë, zakonisht është një kategori që le të themi ka qenë pak në tunel. Kote fundit ka riardhur dhe po futet gjithnjë më shumë. Mos harrojmë se në kategorinë e parë ka edhe mjaft lojtarë të cilët kanë përpara luanin edhe në kategorinë superiore. Por ka edhe mjaft lojtarë talentuar të cilët vinë nga ekipet e trive, të cilët nuk kanë shumë mundësira, pra nuk kanë shumë hapësira të shkojnë nëpër ekipet e para dhe e vetmja alternativë janë kategoritë e para. Është rritur niveli? Jo, besoj ju nuk jeni shumë protagonist, pra nuk jeni shumë dëshmitar në ndeshjet e kategorisë parë, por ju them me bindje që niveli është aty me kategorinë superiore. Luftohet shumë. Aty? Aty është me kategorinë superiore. Don vetëm po të shikoni dy ndeshjet e sotme, sidomos kjo e tribunit. Don në qoftë se nuk dije se kush ekipe ishin, thoje sepse luan të ekipet kategorisë superiore. Pra niveli është jo shumë i madh me kategorinë superiore. Megjithatë unë do të thoja diçka, edhe me ish trajnerin e tribunit, një sugjerim më tepër sepse mbaj mend kur ekipi Kuksit u shpall kampion kategorinë e parë. Asnjë nga lojtarët e Kuksit që u shpallën kampion nuk qëndrojnë më në atë ekip. Pra, donë, më tepër është fokusohen ato që do të kenë ekipin pra për në kategorinë superiore të grupi i lojtarëve, sigurisht kanë nevojë edhe për lojtarët të tjerë, por të fokusohen ke i grup. Se ajo është baza e ekipit edhe për kategorinë superiore. Pra ndaj e them bi diferenca nuk është shumë e madhe midis kategorisë superiore dhe kategorisë parë, sidomos për ekipet që tashmë janë pjesë e kategorisë superiore. Okej, tani vjen pjesa e reklamave, shkojmë për reklama. Jemi sot në një ditë historike të futbollit shqiptar, është shpallur Skënderbeu 5 herë kampion, duke shkruar historinë. Ka shkruar historinë dhe tribunin mbas 38 vitesh futet në kategorinë e madhe, në kategorinë superiore, rikthehet dhe Bylisi. Diskutojmë pak sepse ka qenë hije gjithmonë errësirë, gjithmonë në tunel kategoria e parë. Si është niveli atje? Tani po ta krahun patën dy vitet e kaluara, ishte një kampionat me një kategori, me fjalë e jugu veriu, me 16 skuadra. Të them të drejtën, niveli ishte më i lartë. Për arsye sepse si mjet ishte diçka ndryshe. Është ndryshe të luash me Veleqikun pa i ulur vlerat as Velipojës, të luash 6 herë dhe ndryshe të luash me Dinamon, Ballshin apo Lushtin 6 herë. Është një nivel tjetër. Por ne grupi Veriut mbase pat një favor paktën letra që Besa dhe Kruja që zbritën nga kategoria superiore nuk kishin nivelin e ekipeve siç është Lushnja dhe Ballshi te grupi tjetër. Dhe këtu ishte diferenca më e madhe. Okej, doja të thoja pak për problematikat. Çfarë ndodh atje? Kush problemi më i madh? Jan pagesat, fushat, stërvitja, sipas klasimit të çik për anë negative. Kategoria parë ka probleme. Ka probleme financiare të jashtëzakonshme, sepse edhe kur ishin në një grup kishin probleme financiare se do të ikte nga Burreli, nga Puga dhe shkonte në Saranë. Tani janë shkurtuar distancat. Kjo ka në një farë mënyrë ka ulur çik shpenzimet e udhëtimit. Jo çik, po goxha. E dyta, tani ekipet që janë financohen vetëm nga bashkia, ka të vështirë bashkia që ta sponsorizojë 100%. Edhe tek Puka, pavarësisht se ka 3 vite që donatori Benfroku bën sponsorizimin e ekipit, me ato ndërmese që ka bashkia për t'ia dhënë aq mundësi sa ka, por mos harrojmë se kategoria superiore ka një gam shumë më të gjerë, do kanë litar të tjerë më cilësor që kanë pagesa më të larta, kështu që duhet afrohen biznesmen. Dhe unë kam rastin tani që më që ndodhem në studion tuaj dhe i bëj e thirrje të gjithë atyre biznesmenëve puk janë, që pavarësisht se nuk jetojnë në Pukë, por jetojnë në Tiranë ose rreth të tjera, që duhet bëhen në grup, që duhet bashkohen, siç e kanë treguar në raste kur është bërë thirrje, që të ndihmojnë ekipin, se për të mbajtur një ekip në superiore, tani kërkohen vlera të larta. Sokol, si është kjo biografia e shtrihet shkon futbolli deri në Pukë për arbitrimin dhe për futbollin tërësi? Don edhe për arbitrat nuk është se ka qenë lehtë. Duke fillu një nga ato mangësit që zotëria nuk e përmëndi, është edhe infrastruktura. Do në për të shikojë sot aty ku lunte Puka me parëndë një nga ndeshët decisive, fusha ishë në nivele shumë të dopta. Kështu që edhe infrastruktura është ajo që lunë rolë kërësot. Do ketë një metamorfozë përse i përket
stadiumit fushës që të pranohet në kategorinë e madhe. Ka, ka standarde, kategoria superiore ka standarde tjera. Kështu që don, them, më urgjenti aty është ndrimi i tapetit në fushën e kësaj. Pra, ishim tek arbitrat, edhe për arbitrat është e njëjta gjë. Pra, vështirësit në për këto fusha janë shumë të mëdha se sa në kategorinë superiore. Një nga to ju e përmendë, pra, është transmetimi i ndeshjeve live. Që është një suport mjaft i madh për arbitrat. Sepse, thash, e para ato duke parë gabimet në përmjet televizionit edhe mësojnë. Por gjithashtu është edhe nga ana tjetër, nga këto gjërat e tjera që ndodhin pranë backstage, jo mos prezenca e policisë në raste të caktuara ose sjellja e tifozërisë vendase është mjaft problematike në disa fusha, gjë e cila nuk ndodh në kategorinë superiore. Gjë e cila në kategorinë e parë e vështirëson shumë punën e arbitrimit. Okay, sot është zhvilluar një aktivitet shumë i rëndësishëm, i bukur, në Hotel Adriatik në Durrës, ku Marlin Baleti në volej për femra ka festuar, le të themi, zyrtarisht. Shkojmë e ndjekim. Në ambjente të Hotel Adriatik në Durrës, ekipi volejbol për femra Baleti Volej festoi zyrtarisht titullin kampion Shqipërie për sezonin 2014-2015, njëkohësisht titullin e dytë radhazi. Në këtë aktivitet, merrnin pjesë personalitetet ndryshme, dashamirës së botës së volejbolit. Mendoj që unë kam 18 vjetë që kam sukses. Kam filluar me Durrësin, me ulën e volejin, dhe tash kam skuadrën e universitetit tim, të familjes time. Dhe do kem sukses e sa të jemi gjallë, pse i vestoj në këtë sport. Por, këshilloj të gjithë universitetet shqiptare, që janë 26 universitete, asnjë nuk ka marrë iniciativën time që të krijoj një skuadër të tillë. Voleybolli, basketbolli, më këton futbolli, po e, ka mundësinë. Sa ndikon kjo në klimën në universitet, duke pasur sport? Kjo ndikon shumë, pse vajzat e reja të bëjnë edhe publicitet, jo vetëm që unë jap bursat edhe rogën, por ato të bëjnë publicitet në masë, se thonë që prit një herë që ka universitet serios dhe unë marrë kam gjithmonë me punë, jo me fjalë. Vitin tjetër kampion? Urdo? Vitin tjetër kampion baleti? Mendoj që po, mendoj. Pse se unë kam disa vjetë, më këtonë që dalë kampion. Gjithmonë pranë voleybolit? Po, natyrisht, me një jetë me voleybollin, 20 vjetë ish voleybollist, gjithashtu drejtu si federatës shqiptarë të voleybollit për rreth 8 vjetë, kështu që natyrisht është ndjesi shumë pozitive të rish pranë sportistëve, së mos pranë atij sportit për cilin unë kam ndjerë vazhdimisht. Marlin Baleti tashmë një faktor në voleybollin e femrave në Shqipëri. Besoj që kjo është merit e sponsorëve, i zotit Gafur, si dhe i trajnerit Hasan Kurabardhi. Duke qenë që sportet si voleybolli dhe sportet individuale janë deficitare në Shqipëri edhe nuk kanë asnjë lloj, më thënë, privilegji, si thua, ose sponsorizimi nga ana e shtetit, shqyqy që kemi këtë lloj njerëzish që me dashamirësi japin për këtë lloj sporti edhe Marlin Baleti tashmë është kampion. Normalisht unë kam thënë gjithmonë kena pas përkrahje të fuqishme nga presidenca e familjes Dudaj, të cilët gjithmonë janë gjetur pranë dhe pa diskutim, edhe festat nuk na kanë munguar ku kemi arrit marrjen e trofeve. Dhe normalisht edhe këto kanë atë veçantësinë e vet. Ne jemi krenar sepse po arrim 2 vjet që dominojmë voleybollin shqiptar, po fitojmë gjithçka. Gjithmonë ky ekip ka qenë pretendent kur e ka kriju zoti Gafur Dudaj, por këto 2 vite themi që sidomos ky titull kampion është rekord vete, sepse ekipi s'ka u masin e që ka fituar gjitha me nëmbi 95% 3-0, çdo trofe me një dominim total të voleybollit. Jam krenar për vajzat, jam krenar për çdo gjë që shkolla, skuadra funksionon shumë mirë. Më tepër janë vajzat treja që do jetë e ardhme e voleybollit shqiptar, jo vetëm jona. Tash ne nuk ndahemi nga sporti. Edhe aq më shumë nga Rim Barleti, edhe zoti Gafur është miku jon i vjetër dhe është i vetmi biznesmen që mban një ekip voleybolit femrave për 18 vjet, që është rast i rrallë dhe ka dhe pikësynime të tjera për ngritjen e cilësisë voleybolit femra. Ndikon voleybolli në pjesëmarrje në mësim? Absolutisht po, kam përshtypje e nërën, për shkak të faktit që konstatoj që vajzat janë shumë të rregullta,
tre prej tyre kanë pasur studentët mia. Nga më të rregulltat, për shembull, I kanë bërë dhe shembull për të tjerët. Shiko, mendja është ndosh në trup të shndosh. Kështu që këto që janë të mira në sport, janë të mira edhe në shkollë. Sportin universitet do të thotë që pjesa kryesore zemra e ekipit janë studentët tona dhe ashtu është e vërtet. Kur shkojnë ekipe që përfaqësuese merret një universitet për katës, për volejbol, për basketbol, më shumë dhe shkojnë përfaqësuese në Amerikën. Në fakt është pikërisht kjo që mungon në Shqipëri. Universitetet kanë ekipet e tyre, ekipet që të përfaqësojnë ato. Është shumë trendi në temin në Shtetet Bashkuara të Amerikës ku Sokol është stil, kur universitetet kanë ekipet e tyre, luajnë, kanë rezultate. Ç'a ndodh? Pikërisht Universiteti Marin Barleti ka marrë një model të tillë nga Amerika, pra modelin e kolegjeve, ku çdo kolegj ka ekipin e tij, voleybollit, basketbollit, futbollit amerikan. Kështu që modeli ishte dhe ne jemi të parët në Shqipëri që funksionojmë me këtë lloj modeli. Pra në Universitetin Marin Barleti është I atashuar dhe ekipi I voleybollit Barleti Volley, ku 95% e vajzave janë studente me bursë, janë në degë të ndryshme. Por ajo që vlem të përmendet, ashtu siç e thanë dhe parafolësit në intervistë, është puna që bën familja Dudaj, krahas anës akademike, babai I ekipit. Babai I tyre, pra zoti Gafur, është I përkushtuar prej 18 vjetësh në voleybollin e femrave. Në fakt aty është interesante sepse ka shumë vajza të cilat paralelisht janë në nivelet larta në voleybol dhe nuk I ndajnë. Mendesh ndosht në trup shëndoshta. Donë rektori është tamam sepse I prek vajzat çdo ditë, duke qenë se I ka dhe studente. Por ajo që duhet shtoj tjetër është ato janë jo vetëm sportiste, por janë edhe studente mjaft mira. Donë ju vetëm po të vini në auditoret e universitetit do të shikoni që vajzat që merren me sport në orën 8:25 vinë në universitet dhe dalin në orën 4:05 nga universiteti. Kjo është e mirë. Shkojmë duke marrë shkas nga kjo proverb që tha ky zotëria që mendja shtosh në trup shndosht. Do ta prakaraj plotësisht para syve se duke parë edhe këtë vit, duke parë edhe platformën e edukimit fizik që është rritur në gjithë Shqipërinë me miratimin e qeverisë shqiptare që e ngriti nga 2 orë në 3 orë. Po ta shikojmë në të gjitha shkollat e Shqipërisë dhe mbas asaj platforme ka filluar një lëvizje e shumë e rëndësishme. Dhe konkretisht edhe sot kemi patur kontakte në disa mësues që jepnin edukim fizik në përfshatat e Pugës dhe konfirmuan këtë rritje të vazhdueshme. Kështu që do të kemi parasysh se kjo është një reformë që sa ka hyrë dhe thashë edhe herë do ta përgjigjoj qeverinë për këtë miratim që ka bërë. Por ama, do jemi ne mësues të edukimit fizik si një forcë e vyrë e shoqërisë shqiptare, që do të gjithnjë do të rrisim interesimin për të marrë me fizikulturë dhe sport. Se sot çdo lloj politikan që do shkote në qytetin e Pukës, do të mbillte. Po le mos shkojmë te politikanët, shkojmë më mirë Viktor Ljudem. Nuk do të mbillte aq njerëz, nuk do të bashkote për të mirën. Okej, mos shkojmë te politikanët, shkojmë te sporti, shkojmë te kampionatet, e huaja, sepse Glendi Tafaj është gati të na thojë në këtë moment se çka ka ndodhur. Cilat janë rezultatet pikrisht nga studio numër 2. Po, Glend, është luajtur derbi Italisë, normalisht jo me prestigjin e dy skuadrave që luftojnë për titull, sepse titulli në Serie A ka javë që ka përfunduar me Juventusin kampion, po gjithsesi kur luhet Inter-Juventus, gjithmonë ka një farë interesi, dhe Bardezin vazhdojnë të tregojnë që janë ekipi absolutisht më I mirë në kampionatin italian, sepse edhe kur luajnë kundër Interit dhe në krahun tjetër skuadra e Mancinit ka objektiva, pra dhe Juventusi është totalisht e qetë për vetëm finalen e Kupës Italisë edhe finalen e Championsit me 6 qershor, sërish arrin ta mposhtë këtë skuadër edhe me kthim rezultati, pra kaloi në avantazh Interi me Icardin, më pas Shaqiri pati një mundësi goditë traversën, por Markizën me 11 metrash dhe në fund I përhershmi, pra njeriu I momentit tek Juventusi Morata I dha fitoren kësaj skuadre në fakt edhe për një gabim të Handanovic. Dhe tek Interi ku nuk funksionon as Handanovic që është absolutisht ndoshta lojtari më I mirë I kësaj skuadre, atëherë gjërat shkojnë keq më keq për këtë skuadër dhe objektivi Europa League duket tashmë I vështirë kur ka mbetur edhe një javë kampionat në Mosgaboj në Serie A Altin. Kështu që Juventusi vazhdon të konfirmohet edhe pse me shumë linja të dyta në këtë ndeshje, pra
shumë lojtarë i kishë lënë pushim Allegri, sepse ka, si që teksova, kupën Italisë me Lazion të mërkurën, dhe me lojtarë si Padoin, si Matri. Champions League. Champions League pastaj ishte... Janë lodhur dhe ka nevojë dhe ata për disa ditë edhe rikuperimi, po edhe sigurisht edhe finalja, dhe aktivizoi vetëm Markizion edhe Moratën, në fakt edhe Lichtsteiner në mbrojtje, por këto dy lojtarë pra që nuk do të luajnë në finalen e kupës sepse janë të skualifikuar. Okej, Glend, le të shikojmë çka ka ndodhur dhe në ndeshjet e tjera ose performancën e lojtarëve shqiptar në Europë. Lazio fitoi në transfert kundër Sampdorës 0-1 me një gol të Gentiletit, por kryesore ishte që Berisha në port nuk pësoj gol, pra vazhdon të regoj portier e komtare son. I uli që e penat. I uli që e penat me shprehen që ti të pëlqen të përmëndësh, sigurisht i uli që e penat dhe meriton t'i uli gjdo ndeshe, sepse meriton për mendimin tim, por jo vetëm, që Berisha të titular të kjo skuadrë, pra e tregon gjdo ndeshe, dhe ndoshta qështjet e marketingut apo qështjet e merkatus, e detyrojnë Pjolin që të aktivizojë marketin, kur realisht fusha e lojës e tregon qartë. Sezonin e ardhshëm, njëri nga ata zbesoj të jetë Lazio, sepse janë dy portierë në nivelit të lartë. Shpresojmë që marketi mos jetë tek Lazio, ose Berisha të jetë në ekip më të mirë se Lazio, sepse meriton të luajë një skuadër të mirë portierë e kombëtarës tonë, por Lazio fitoi dhe të paktën në renditje, për momentin e ka kaluar Romën, ndërkohë që Roma do të luajë nesër ndeshjen e vet kundër Udinezës. Pra, kjo lufta për vendin e dytë, i cili siguron kualifikimin drejt për drejt në Champions League, vazhdon të jetë nxehtë mes dy skuadrave të kryeqytetit Altin. Okej, Glend, mirë pra, jemi Sokol me Juve fiton sërish edhe nga kampionati italian. Zonja e vjetër, don edhe sot e tregoj edhe pse një ndeshje për Juventusin, ndeshje derbi, por me pjesën më të madhe të lojtarëve të rinë në fushë, Juve tregoi veten. Nuk është rastësisht pra në fituese e Serie A, por gjithashtu edhe pjesëmarrëse në finalen e Champions League-s. Interi me ato oscilacionet, një ekip i cili ka u bën në këto 2-3 vitet e fundit, nuk po shkon në nivelin e emrit që ka. Shohim vitin tjetër sepse edhe ky vit u mbyll për Interin. Okej, është e rëndësishme dhe një performancë shumë e mirë e portierit ton Berisha, i cili sërish nuk pson gol, sa herë futet e merë shansën e vete, të rejkë, letë themi, të gjithë mundësi që jepë trajneri dhe performon, letë themi, idealisht, sa e rështë futur të ekipi i Lazios. Nuk dojë të shtojë më tepër të gjitha dhe Glenti, sepse Glenti është në rolin e profesionistit kur fletë për portierët, dhe dojë që Berisha pra të ishte vitin që vjen në ekip ke Lazio, ose edhe në ekip se jo në nivel tjetër më shumë se sa Lazio. Viktor, që ka me në atë specifik dhe qantë, Altin, roli portierit dhe lojtarit, duke mas aktivizimi portierit, ka një pas shumë të rëndësishëm, sepse qovë se do mongoj për një ose më shumë ndeshje, reflekset dhe portierit janë shumë të ndjeshme, ka shini futbolisti. Futbolisti mund të rekuperoj më shpejt vetën, dërsa portierit ka shumë të vështirë. Dhe mbajtja formës ti portieri është një gjarë zekonisht e mirë për ekipin, e parë për, por edhe në radhë parë për ekipin tonë kombëtar. Dhe si sta zëtëria uroj që vitin tjetër tjetë numër një porte, që do të lojë vazhdimisht shpresoj që vlera ka, është një letar që ka vlera. Me që jemi ke portierët, unë dohet qëtojë diçka, me që jemi edhe në ditën e këtyre kampionëve sot, pjesë e Universitetit Marin Barleti është edhe portieri ekipit Skënderbeu, pra Orges Shejo e studenti i Universitetit Marin Barleti së bashku me Renato Arapin dhe Likën. Me qa notash janë? Janë student shumë të mirë, shu që ne nuk jemi kampion vetëm në volleyball, por kemi edhe pjesë në futbol. Okej, kjo është rëndësishme. Altin, futbolli tani është shtrirë në gjithë themi gjithë hartën e Shqipërisë, duke fillu nga Peshkopia që doli në vendin e parë në kategorinë e dytë dhe vitin e ardhshëm të luajë në kategorinë e parë, duke vazhduar me Kuksin që është tek vendet e para, tani Puka që këtë vit do luajë superiore, nuk do të thotë që qytetet e vogla mund të paraqitohen nga kjo. Kjo është një shembull më i mirë që angazhimi, puna e bërë, investimi nuk shkon kot. Kështu që kjo nuk një rrethët mëdha dhe vogla, mjafton organizimi, sponsorizimi dhe puna bëhet gjithandej. Okay. Si në Tiranë, si në Pukë, si në Korçë. Më këtë asë do të përgëzoj edhe kolegun tim Mireliosa për titullën e 5 të rallës që mori dhe shpresoj që vitin e ardhshëm kur të ndeshim me Pukën, kemi dy skuadra rivale për njëra tjetër. Okej. Si e pe Juve në Madrid? Ajo që ndodhi sot
Po të bëj një paralelizëm, lushnja me Bylis, ajo ndodhi edhe me Realin, me Juventusin. Don ishte për mua ishte e papritur, don dalje favorita outsider. Tamam favorita outsider. Megjithatë un jam më shumë jam pjesë e Barcelonës, pëlqej futbollin e Barcelonës, por atë natë isha me jo se jam kundër Realit, po do doja që Juve të ishte patjetër në finale. Okej. Okay. Propozoj të ndjekim diçka dhe pasaj diskutojmë. Shikojmë një profil të Juventusit përballë Barcelonës. Ne po shkojmë në Berlin. Kështu këndonin fansat italianë në vitin 2006. E njëjta gjë ndodhi edhe dje. 5000 tifozët e Juventusit, të cilët kishin luftuar në Bernabeu, po e këndonin njësoj refrenin. Gianluigi Buffon, Andrea Barzagli dhe Andrea Pirlo po i rikthehen skenës së vjetër, atje ku së bashku me Italinë e tyre arritën triumfin në Kupën e Botës. Juventus ka mbërritur në finalen e Champions League pas plot 12 vitesh, duke eliminuar gigantët e Realit Madridit, ashtu siç bën edhe atëherë. Siç duket, e kanë ADN-n e tyre, stilin, luftën në grup dhe kur ata i nënversojnë, Juventinët shpërthejnë dhe bëhen më të rrezikshëm se kur. Një skuadër që shkon nga B-ja tek B-ja, pra nga Seria B në Berlin, kështu shkruan legjenda Alex Del Piero. Në fakt, është një skuadër e vjetër në moshë, por me shumë eksperiencë. Një skuadër që është finalistja e tretë më e vjetër në historinë e Kupës së Kampioneve. E pamundura për ta, papritmas është bërë mundur. Ja t'i themi pak vitet e tyre. Buffon 37 vjeç, Chiellini 28, Lichtsteiner 31, Bonucci 28, Patrick Evra 33, Pirlo 35, Vidal 27, Tevez 31, Marquisio 29 dhe dy bebe midis tyre, 22 vjeç Pogba, 22 vjeç Morata. A munden ata sfidojnë tangon e përzier me samba, të treshës së sulmit të importuar nga Amerika Latine? Gjithçka mund ndodh. Atje në Berlin do të takohet sërish Chiellini dhe Suarez për një tjetër vallëzim tigrash, apo edhe Evra dhe Suarez, të cilët kanë në bankën e memorjes diçka të hapur nga Premier Liga Angleze. Por Barça, ajo thjesht është magjike. Messi, Suarez, Neymar, thjesht klasë dhe fantazi, kreativitet. Më mbrapa vin violinat e vjetra, është Iniesta dhe më pak Xavi. Po Juve, e kush e mendonte që do të ishte në Berlin? Dhe kur italianët shkojnë në finale, luajnë finale. Okej, okay, me që Jareci është nga ana e Barçës. Më pëlqeu fraza e fundit. Shkojnë finale dhe luajnë. Luajnë finale. Kur italianët shkojnë finale, luajnë finale. Luajnë finale. Don italianët njihen. Nëse bëhet fjalë për një ndeshje të vetme, ato japin maksimumin dhe dalin fitimtar. Unë prandaj nuk jam shumë optimist në ndeshjen Barcelona-Juventus, sepse kam shumë frikë Juventusin, duke qenë se edhe disa, don një pjesë e mirë lojtarëve janë pjesëmarrës në evente mjaft të rëndësishme në Champions League, në finale europiane, botërore. Kështu që është për Juventus është për ta pasur frikë. Okej, okay, jemi në përfundim Viktor, pikërisht të emisionit në epilogun e emisionit desha të pyesja Jareci edhe diçka, po mbaroni sezon, po mbyllet gjithçka, futbolli bën merkato, ekipet përgatiten, çfarë si do kemi për arbitrat sezonin e ardhshëm? Nuk presim risia, risia ishte këtij viti, pra ajo vendose arbitrave të vijës fundore. Edhe shkuma zakonisht që erdhi. Themi se Arsia do të jetë shkuma e këtij viti, sepse ne po në kampionatin shqiptar nuk e kemi të aplikuar akoma, them se do të jetë Arsia e këtij kampionati. Arsia të tjera të mëdha nuk do të kemi. Mund të bëjmë sepse ne këtë vit kemi vetëm një ndeshje në kampionatin në superiore, një ndeshje në javë me 6 arbitra. Në rast se do të jepet okay nga federata, mund shtohet numri i ndeshjeve të cilat ku arbitrat e vitit fundor do të jenë në 2 ose 3 ndeshje. Kjo është pra. Ok, shkurtimisht, zotë Gjoni? No, ne nisim tek Juve me Barcelonën, mendoj e kuotat të japin Barcelonës. Por unë mendoj që po të marim historinë e Juventusit, është një skuadër, unë jam milanist. Dhe do të jetë për momentet, do të jetë konte, do të jetë penduar
për të rrecin si ka bërë. Ok, më thoj një batut fundit për Pukën, shkurt. Si do jetë? Puka do të qëndrojë në superiore, do të qëndrojë patjetër, do të qëndrojë superiore, do të ketë një mirë organizim, një mirë drejtim dhe një mirë financim nga donatorët. Dhe shpresoj që pas një viti do flasim për një ngritje më cilësore të Pukës, jo vetëm qëndrimin superiore. Okay, faleminderit që ishit me ne këtu, zoti Jaraci, faleminderit. Pikrisht që na thatë diçka të re, çfarë do ndodhi me arbitrat dhe me kush studion aty me ju, kush janë ata dhe rezultatet. Urime për ekipin kampion të Marilyn Barletit, Barleti Volley, sepse është një punë kolektive, shumë njerëzve që arritën këto vajzat të shpallen kampion Shqipërinë. Ne do të takohemi sërish javën e ardhshme. Deri atëherë ju të kaloni shumë bukur.